Kur ke dal në skem për herë të parë? Në moshë fare të re. Çfarë moshe? Sa mbarova 7-vjeçaren. 7-vjeçaren? 7-vjeçaren në 1950 në Dushnje. 1950? 73 vjetë për para ke dal në skem. Për herë të parë me poezinë. Aty kishim dhe një shtëpi kulture dhe vun një pjesë Katjusha, një pjesë ruse dhe më besuan mua. Su kur dola mirë në atë rol dhe seksioni arsimit më nëzori bursin për një liceun artistik. Erda në tjera në liceun artistik, edhe aty fati më ndodhi, më ndoqi, ishe në zhuri kryoregjizori i teatri populore atere, të një komisar. Kush ishte? Pandi Stilo. Po. A bash me komisionin, se kur lasë për shtypjet mira, unë dy poezik isha. Tani marin jo tregime, jo monolog, unë dy poezik isha. I mban mën poezit? I mbaj, po si si mbaj. I mban mën të dyja? Kush ishin? Malet e Shqipërisë, na i frashe dhe gjua jonë, se e ambull, se e bukur.